Jam inspiruar tek pinguini, tek kjo veshja e për tapetin e kuq. Është gati për Cannes një herë, janë nga këto ku frishum erdhe, është fix Angela Martini. Diçka që unë kam parë në një film apo diku tjetër. Sot me ne ku është dhe drejtori i kompanisë Sergio Sparice, ku si klient ka Valentinum, Rocco Barocco, Krizia etj. Për veshjen ta, është veshja më korrekte në rast se do të ishte një ngjyrë, ta, dhe do të ishte përdorur një material.